Punimet për autostrada në shkup blat pritet të nisi në pramver, ndërsa të rjetër pritet të përfundojë dhe procesi shpronsimit të 68 parcelave të tokës në pronsit të banorve të blatës. Autostrada do tjetë në gjatësi prej 12 km me një kosto prej 120 milion eurosh. 2 km do të financohen nga bugjeti i shtetit të majqidoni së veriut, ndërsa pjesë tjera me kredit të bankës botrore dhe nga fondi i Balkanit përëndimor. Gjatsia totale autostradas do tjetë 12.5 kilometra dhe pritet të vjet në shfrytëzim në vitin 2021 projekti një rëndësie të veçan strategike për vendin dhe gjithë rajonin, unë besoj se shumë shpejt Prishtinën dhe Shkupin do t'i lidhi me një autostrat moderne, e cila do t'kalohet për më pak se 25 minuta, këto dy kyre qytete do të bojen më ta aferta në rajon duke ofruar një mundësi për lidhë shmërit të njerëzve, malërave dhe një klim të re të bashkëpunimit me shteteve dhe popujve, ka deklaruar zëvendës kërë e ministri Bujar Osmani. Ndërtimi i kësaj autostrade është përmtuar që para 16 vjetësh, por për shkak të mungesës së gatishmërisë politike, ai është zvarritur, gjë që shpeshherë ka çuar edhe në përplasje mes partive politike.